Artisti në thelbë është artist dhe nuk mund të ketë mëshirë për ta, sepse ai nuk kërkon lëmosh e para. Pikrisht. Ne nuk guxojmë të trajtojmë artistët sepse janë për mëshirë edhe duhet t'i japim një gjë për t'u kënaqë. Përkundrazi, artistët e verifikuar do duhet t'u jepet hapësira e duhur për të qenë model i duhur. E merituar, hapësira merituar. E merituar edhe e mbështetur mbi bazat të vlerave reale që ata posedojnë.